Nëse do të ishe i aftë i bëhet gjitha punët, çfarë do të zgjidhje? Nëse do të ishte një javë, nështë edhe i bënë të krejtë punë, i aftë, më falë. I bënë shumë ishën. Po, punët, po më dhënë... Për qëfar punë, masak? Po, qëfar punë është të cikën? Po, nështë ta për krejtë profesionet. Kuzhinjeri isha, po. Je kuzhinjeri mirë, një omës? Po, jam. Pa është kuzhinjeri mirë? Po, jo, bile që tash vonit i ti thash, mështë kjo, qërë, na po flasim, tash po folim sinqeresht. Përbalojnë ato ashtu, unë jëmë për aty në tipave që nuk është edhe pak kure provën njëri të i kalon këta, edhe jëmë pak une që ngopna, kështu ngina mësene, jëmë ngopna atë fyrën publike, kështu, bire një ditë një omës dhe tash, mështë isha bo aktor, isha bo kuzhinjer. A ngop është pas taj si kuzhinjer? Po, nështë ta po. Po, po. Po, jo, po, veç, prap kuzhina është e lezeshme, se gjithmonë mund është në botë. Ka të pëlqen ma shumë e gatu edhe... Gjithë qka, o. Qka ta, të shkom përdore, pak ma. Shkojnë kështu përdore, zipëse si më bo kuzhinjer, për një me pikë e konë. Ja, së është vonë, qef, një ide e mirë për me hopë njështë. Po, pëse kësa i kombinan më bështë, po. E vërtet, duhet me e plëcu në këtë rast në torin, për shkak se sinqerisht në tori pregadit mirë. Jo veç që pregadit, po edhe ka ide në kuzhinë, absolutisht me shtu gjithmonë diqka, me udok diqka ma ndryshe, edhe gjithmonë nuk të le... Po, është prea të në gjithë... Mira që në është ta veç... Ka shia, në një farmyre, ka ta ma në shia. Jëmë kërështarë për me ditë kuzhinë, është pak komponu një kohë si majri në restorana, diqka, po gjithmonë kur t'i shë kuzhinjerët me interesojnë që shë bojnë. Emisionet e kuzhinëve, si do mos jashtë janë të master shefave që në kanë ideale. Po, i këshyri ka njerë. I këshyri. Për ndryshe, emisionet e kuzhinëve janë ma të shikumet në botë, kështu sa e di, do me thënë. Se njerëzit janë tonë gjithmonë e kuzhinë. Në fakt, ne kemi kuzhinën e Djela Avdena, do të pranoje të bje një ditë, ta kemi një ushqim nga të, një recitë. Po, shkyrim dashtë. Dhe të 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 Okej, pytja jote në torë për njëmëzën. Ajde. Ty ma të shtiren të tra pytin. Pak po. Ti ka kalun fakt pytjet e letë ata shqibin të shtiren. Cilin nga ne ankohet më shumë? Te. Jo në me falëzur. Po, a? Po. Edhe unë jam tip që i kalzoj ose i shprej ankesat, po që nëntori i ka dhe detajet mat imta të ankesave ti të regonë. Krejt komplet, nëse unë e thëm titullin, që kjo s'kom do këtë në regullë. Ti mirësh me krye fjallën, me titullin krye. Po e me detajet krejt komplet në pije, me pik, me pres, me intonacion, merët nëntori, kështu që ajo është që ankohet ma shumë. Tilat janë ato ankesat? Po që është ma e mira, është që krye dhe pranën me kritiku, po dhe ankesat që i ka drejt, cili do të qoftë antarit familjes me ose drejtë qikave, ka qef me janë dy zhundë detajet, vogla, vogla. Po, e vërtet. Se e leqë ta, qëtu, hekni qëta se në piqëtu, i bërën një qëta në shëjës që të perde, qësi, ankesa. Po e lidhje dhe me pjesën e kuzhinës, nëntori është tip këtë gjamë e raklikështu, në përgjësia, dhe ka qef me i pasandët në regu, po që ka qef me pregadit me udok mirë tavolina, mos me udok e ngarkum e kuzhina, mos me udok saloni e ngarkum, kështu që spëdia jo në ankesa, këto e në përparsi për mu, po që... Tanjo, bravo. Falënderit. Ku me gjithë një mashkull Kosovar që i pengojnë këto detaje në kuzhinë, ose një parë qërape andej, një knej, bravo. Për qërape? Po të shë kemi bërë një dhomë, vogër dhe kejtë sa në dizhuja. Këto histë të kisha qujtë ankes, po në dimes.